William Montgomery, ish ambasadori SBA-s në Serbi, Maltëzi, Kroaci dhe Bullgari, shprehu së fundi frikën se në Ballkan mund të ketë konflikte të reja. Sipas tij, asnjë nga problemet në rajon nuk është zgjidhur. U mendoj se në vitet 90 Kroacia ishte vendi kryesor në të cilin u përqendruan udhëheqësit tan. Sot nuk është më kështu dhe nuk besoj se këto vende mund të zgjidhin vetë çështjet që shqetësojnë. Liderët e rajonit janë aq të pashpresë sa nuk shoh zgjidhje, theksoi Montgomery në një intervistë me mediat kroate. Ai gjithashtu thotë se beson se Bashkimi Evropian nuk po ofron ndihmë dhe mbështetje për të gjithë rajonin e Ballkanit. Ne nuk duhet të harrojmë se Gjermania dhe Franca ishin në luftën e shekuj dhe u ndalën vetëm pas luftës së dytë botërore. Kjo do të thotë se kjo mund të ndodhë edhe me këtë rajon. Megjithatë, gjë më e rëndësishme është se situata do të kërkojë ndihmën e Bashkimit Evropian, sepse ky rajon nuk mund të ketë suksesi vetëm. Ballkani ka nevojë për mbështetjen e plotë të Perëndimit, Shteteve të Bashkuara dhe BE-s, që këto ndryshime të ndodhin në kohë. U shpreh Montgomery.